ty komentu ka hy iftari dhe unë aty për aty ku më boj iftar. Mos vështirë ka qenë në kabina të komentimit, pasi aty shkon të dejnë 40 gradë. Ka pasur edhe për shikuzve që ta ofronin ndërsa një shishe ujë, ata duke mos e ditur që e mazhderushëm, e merja ndonjë gotë me ujë, vetëm sa me shpërlag gojën. Shënjestër.net. Me komentu ndeshjen 90 minuta nuk është lehtë, e sidomos kur i agjerushëm. Këtë ndjen mas mire e den Arbër Avdyli me përvoj 14 vitin këtë profesion. Arbër, faleminderit që jemi neve, qysh i të kalu këtë ditë? Faleminderit që më keni ftu mirë, po kalojmë, është ma letë me agjeru si vjetë, për shkak edhe të kohës, është ma freskt. Qa mund është më nando pe i përvojës tone momentet e agjerimit edhe të komentimit të ndeshjes për 90 minuta? Nuk është edhe lehtë edhe profesioni është shumë i vështirë, por kur je dhe agjerueshëm bëhet ndoshta më e vështirë, por kur e ke bindjen, gjithçka bëhet më e lehtë. Ka pasur momente edhe kur ka qenë temperatura shumë e lartë, ka qenë nxehtë. Ka pasur momente shumë të vështira, sidomos në kabina, në studio, po mendoj ku i komentojmë ndeshjet, pas aty janë kabinat shumë të vogla, nuk lejohet as klimën me çu për shkak që lëshon edhe zhurma, por ja dilim disi më vështirë kemi pas kur shkon të ndeshja në vazhdime. Ku pasur momente kur është dashur 2 ndeshje me komentuar njëra pas tjetrës. Dhe që pi bjen so minuta? 90, 180 gati 200 minuta. Ta shembull dhe menoj mos me menaxhu dhe hajt këtë ndeshjen e parë po runa ka pak, por ajo del edhe me shumë gola, me shumë aksione. Domethënë futboll nuk mundesh me programu kështu me kalkulu, pasi është vështirë. Krejt ma letë mendoj ka qenë për stadiume, edhe në stadiume më ka ndodhur shpesh të Kosovës me qenë agjerueshëm. Bile nga njerë ka pasur edhe për shikuzve që ta ofronin ndërsa një shishe ujë, ata duke mos e ditur që e mazhderueshëm, më shumë më friksoj sa mos po habitna e pepi ujën. Por sidomos vështirë ka qenë në kabina të komentimit, pasi aty shkon të dejnë 40 ndoshta, pasi hapësira ka qenë po shumë e vogël. Por edhe aty ja dilim disi. Nga njerë e merja ndonjë gotë me ujë, vetëm sa me shpërlag gojën. Edhe aty kisha frikë se mos po habitem, por mirë kum kalu edhe aty. Të besoj që ti ke pos parasysh që brenda fushës ka pos edhe lojtar nasha që janë kanë agjerueshëm, nasha kanë pos pak më zërë se sa ti. Unë kum ditë saktë edhe kush është agjerueshëm gjatë lojës, pasi ka shumë shumë lojtarë që agjerojnë, lojtarë të Llapit, Vushtrisë, Prishtinës, madje edhe refer. E kështu bashkë qysh po thuti, kur i shisha lojtarë të vrapu, ata e kanë edhe ma vështirë se unë, dhe kjo më jepte më shumë shtytje që unë të vazhdoja të mos e ndalisha për asnjë moment. Madje ka pasur edhe gjyqtarë që kanë referu agjerueshëm, gjithashtu ata vrapojnë njerëz zakonisht shumë, dhe kjo më ka ndihmuar në një farë mënyrë edhe mua. Më ka ra ty komentu, ka hy iftari dhe unë aty për aty ku më boj iftar. Këto lojë ndërkombëtare, kur ka i koha iftarit, atë ka ndodhur shpeshëm Po më ka ndodhur shpesh, sidomos në Premier League, pas ata i luajnë ndeshjet në mbrëmje, bile edhe lojtarët u ndal ke loja, ajo më ka ndihmuar shumë. U ndal ke loja, Federata Anglisë pa të marrë vendim që me ndal lojën që lojtarët që agjeronin me boj iftar, në atë moment e shfrytzoja edhe unë, se ne kemi ato pajisjet e ndal zanin, kollit e shpak, dhe e shfrytzoja edhe aty edhe unë me boj iftar. Kur e ki përvojën, këto e menaxhon shumë ma lehtë. Shënjestër.net